Pas denoncimit të zëdhënëse së Partisë Demokratike Ina Zhupa se në kodrat e Yzberishtit po hidhen inertet e teatrit kombëtar, Ora News ka bërë një vëzhgim dhe ajo që ne kemi parë është se në këto kodra ka një numër të konsiderueshëm jo vetëm inertesh, por edhe mbetjesh urbane. Por me njëherë pasi ky lajm u bë publik, autorët e këtij krimi mjedisor duket se kanë nxituar që disa materiale t'i djegin, duke tentuar t'i fshehin gjurmët për këtë padrejtësi që i është bërë mjedisit. Ato që kanë mbetur janë vetëm gur, tulla dhe beton. Kodrat e Yzberishtit përveç se janë të mbjella kryesisht me ullinj, zgjidhen nga shumë qytetarë për të kaluar kohën e lirë mes gjelbërimit. Por krah gjelbërimit tashmë duket se bashkëjetojnë me to edhe grumbuj inertesh, për të cilat nuk është kujdesur askush që të largohen prej aty. Inertet dhe mbetjet e tjera urbane janë shumë pranë depos së ujit dhe repartit të forcave Renea, por edhe shumë pranë zonave të banuara. Kjo zonë e Tiranës tregon edhe njëherë se periferia e kryeqytetit është ajo për të cilën bashkia kujdeset pak ose as pak.